Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesën Belgizare. Sot, nga lënda e matematikës, për klasën e dytë, do të zhvillojmë njësinë mësimore. Mbledhja e numrave dyshifror dhe numrit njëshifror me kalim të numrit 10. Këtë njësi mësimore do të gjeni në libra tuaja, faqe 64 dhe 65. Fillimisht, do të lexojmë një problem. Baba i pa arkën e kursimeve të artit. Ai kishte 67 euro. Baba i shpërbleu artin edhe me 7 euro për mësimet dhe sjelljen e mirë. Ai kërkoi nga arti që së pari në ark të fuste aq para sa të plotësonin 10-shën e më pas parat e tjera. Arti së pari futi 3 euro, pastaj edhe 4 euro. Sa para ka arti? Shikojmë detyrën. Arti kishte 67 euro. Babai i dha dhe 7 euro. Tani kemi pikë pyetje. Sa para ka arti? Vazdojmë. 67 plus 7 barazi. Prap 67 sepse kaç kishte plus babi i dha 7 euro. Por i tha, 3 euro, si që kemi në rastin e 2, 67 plus 3, 3 euro me i fut një herë në ark, për me i bën një 10 të plot, mandej edhe parat e tjera, që do me thënë 70 plus 4, barazim e 74. Do me thënë, arti, një herë futi 3 euro në ark, bëri 70 euro, mandej shtoj edhe 4 euro të tjera dhe fitoj shumën 74 euro. Çka do të thotë mbledhja e numrave me kalim të 10-shës? Ne e dim shumë mirë se 4 plus 5 është barabart me 9. Por, sa bëjnë 8 plus 5? E kemi mësuar edhe më herët se nga mbledhori i dytë, për shembull në këtë rast kemi numrin 5, do të marrim një numër që kur të mblidhet me numrin 8 fitojmë 10-shë të plotë. Shikojmë edhe njëherë zgjidhjen e detyrës dal nga dal, se si mblidhen këta numra. 8 plus 5 barazi. Shënojmë numrin 8. Plus. Hapim klapën. Tash numrin 5 duhet të ndajmë. E ndajmë në 2 plus 3. Mbyllim klapën. Ju sigurisht do të thoni pse 2 plus 3. Sepse e tha më herët, sepse duhet bëhet një 10 e plot. 8 i kemi, plus kur të mblidhet me 2, do të fitojmë një 10 e plot. Do të shohim në vazhdim. Barazi, tani përdorim vetin e shoqërimit. Në qoftë se ju kujtohet, në fillim kemi numrin 8 jashtë klapave, tash numrin 8 me numrin 2 e shoqërojmë. 8 plus 2. Plus 3, numri 3 mbetet jashtë klapave, barazi me 10. Pse kemi shkruar 10? Sepse 8 plus 2, barazi me 10. Plus 3 jashtë klapave, shumën e kemi 13. Do me thënë këta janë hapat që ju t'i kuptoni më mirë mbledhjen e numrave me kalim të 10-shës. Njëjt veprohet edhe me numrat që do të mësojmë sot. Tani sigurisht i keni hapur librat, faqe 64, dhe po shihni që titulli është mbledhja e numrave dyshifror dhe numrit njëshifror me kalim të numrit 10. Në detyrën e parë kërkohet që ti mbledhim numrin 69 dhe numrin 6. Rezultati do të jetë 75. Por si e zgjedhim këtë numër duke zbërthyer mbledhorin e dytë? Numërin 6, që është mbledhori 2, e zbërthejmë në 1 plus 5. Pse kemi shënuar 1? Sepse 69 plus 1, fitojmë 10 të plot 70. 70 plus 5, barazime 75. Njëjtë veprohet edhe me detyrën tjetër,
58 plus 7, barazime 65. E shikoni me anë të shigjetave se si numri 7 është ndarë në 2 plus 5. Da me thanë, 58 plus 2, barazime 60, 60 plus 5, barazime 65. Detyren tjetër do të aplëtsoni ju vetë. Të dashur në zënës, kalojmë në detyren e dytë. Si që po shihni edhe ju, këtu kemi një bosht numerik. Filojmë nga numri 67, i shtojmë 10, apo 67, numrin 8 e ndajmë në 3, që të bëhet 70, plus 5, fitojmë shumën 75. Edhe lartë kemi rezultatin 67 plus 8, barazime 75. Gjithashtu mund të shihni edhe në boshti numerik, edhe me numrin e plot 8, por edhe me numrin e ndarë në 3 plus 5. Në detyren e tretë, kërkohet që të njësojmë shumën duke plotësuar 10-shet. Kemi numrin 78 plus 8, ku fillimisht numrin 78 duhet të ndajmë në 2 plus 6. Mandej, numërin 78 plus 2 e shoqërojmë dhe numëri 6 mbetet jashtë klapave. 80. Nga kemi marë numërin 80? E kemi marë nga shuma e numërave 78 plus 2. 80 plus 6, barazime 86. Njësoj veprohet edhe me detyren tjetër, ku kemi numërin 59 plus 3. Numërin 3 kemi ndarë në 1 plus 2. Tash vazhdojmë 59 plus 1 plus 2. Baraze, tash shoqërojmë numërin 59 me numërin 1, 59 plus 1, plus kam betë numëri 2. Baraze, mbledhim 59 plus 1, 60. 60 plus kam betë numëri 2, shumën kemi 62. Të dashur nxënës, kalojmë detyren e 4, ku si që po e vëreni edhe ju, kemi disa mbledhor, na mungon shuma. Ato shuma i kemi të vendosur në figurat poshtë. Çdo shumë që e gjejmë, duhet t'i vendosim një vizë. Për shembull, 35 plus 9 barazime 44. Ju vetëm se po e shihni që në thesin poshtë, numri 44 është me një vizë, që do me thonë, ai rezultat është gjithë. Kalojmë në rezultatin tjetër. 35 plus 8. Rezultatin e kemi 43. Tash, edhe ne duhet të vendosim një vizë numrit 43, sepse veç e kemi gjetë atë rezultat. 37 plus 8, barazime 45. Edhe numrit 45 i vendosim një vizë. 38 plus 4, barazime 42. Dhe numrit 42 i kemi vendosë një vizë. Kurse detyra tjera, ju do t'i plotësoni vetë në mënyrë individuale dhe do t'i gjeni rezultatet. Ato rezultatet që i gjeni do t'i vendosni nga një vizë. Në zënës të dashur, kalojmë në faqen 65. Si që shihni edhe ju në detyren e parë, do të plotësojmë shumën që na mungon. Janë dhënë mbledhorët dhe ne vetëm duhet të gjejmë rezultatin përfundimtar. 64 plus 6 barazime 70. 70 plus 5 barazime 75. 67 plus 3 barazime 70. 70 plus 6 barazime 76. 66 plus 4 barazime 70. 70 plus 7 barazime 77. Pjesën tjetër do të vazhdoni në mënyrë individuale si pas modelit që e punuam së bashku. Në detyren e dytë do të plotësojmë edhe në një mënyrë tjetër. Edhe vetë detyra thotë që njësojmë edhe në këtë mënyrë.
85 plus 7. Siç mund të shihni edhe ju, numri 7 është ndarë në 5 plus 2, me ngjyrë të kuqe, dhe më thonë në rreshtin më poshtë. 85 plus 5 plus 2, barazi me 92. 85 plus 7, apo 85 plus 5 plus 2, është barabart me 92. Njëjtë kemi edhe detyrat e radhës, 49 plus 8, 57, apo 49 plus 1 plus 7, barazi me 57. Gjithashtu vazhdojmë edhe me detyrën tjetër, 34 plus 9, 43, 34 plus 6, 40, plus 3, barazi me 43. Njëjtë do të veprojmë edhe me zgjidhjen e detyrave në vazhdim, vetëm se ne do të plotësojmë pjesën e parë së bashku, kurse dy pjesët tjera ju do t'i plotësoni në mënyrë individuale. 58 plus 6, barazi me 64. 77 plus 8, barazi me 85. 84 plus 9, barazi me 93. 28 plus 8, barazi me 36. Pjesën tjetër ju do të plotësoni në mënyrë individuale, si që thamë edhe më herët. Kalojmë në detyrën e tretë, ku njësojmë dhe zgjidhjet i shënojmë. Kemi tri detyra, ku detyrën e parë do të plotësojmë së bashku, kurse dy detyrat e fundit do të plotësoni prapë në mënyrë të pavarur. Pra, në disa raste, si që mund të vreni, na mungon mbledhore, kurse në disa raste, na mungon shuma. Në rastin që ne do të bisedojmë, mungon mbledhore. Për shembol, cili është ai numër, që kur të mblidhet me numërin 7, na jep shumën 56. Qka me ndoni ju? Cili është ai numër, që kur të mblidhet me numërin 7, na jep shumën 56. Është numri 49. Po, nga numri 83, në qofë se shtojmë edhe 7, fitojmë shumën 90. Tash, prap kemi mungesën e njërit mbledhorë. Cili është ai numër që kur të mblidhet me numërin 7, na jep shumën 95. Mundohuni ta gjeni. Është numri 88. Pjesën tjetër të detyrave ju besoj që tashme i keni kuptuar dhe nuk do t'a keni as pak vështirë që t'i përfundoni në shtëpi. Nxënës të dashur, dhe detyra fundit që na është dhënë është detyra 5. Realisht ka qëndosh të jetë numri 4, sepse pas numri 3 vjen numri 4, po ashtu është të dhënë detyrë, ashtu edhe unë po e transmitoj edhe po ndajmë së bashku me ju. Do me thonë, detyra thotë, në një vitrinë në klasë, librat janë vendosur në dy rafte. Në raftin e parë ka 45 libra, kurse në raftin e dytë janë 8 libra më shumë. Sa libra janë në raftin e dytë? Njësojmë. Dhe me thonë, në raftin e parë ishin 45, kurse në raftin e dytë janë 8 libra më shumë. Rezultatin e kemi pikë pyetje. Përgjigjen do t'a gjeni ju, në raftin e dytë ka sa libra. Edhe këtë detyre e keni punë të pavarur dhe do t'a punoni në shtëpi. Besoj që tashma keni kuptuar mbledhjen e numrave me kalim të djeqës. Në zërnës të dashur, kjo ishte e tëra për sotë. Deri në takimin e radhës nga unë mësuesja Belgizare, miru pafshim.